Përshëndetje krejtë, jeni përsëri me emisionin Mrena Jashtë. Është emisioni ku tamam mendoni që jemi mrena, jemi goxha jashtë. Por në momentin që jemi jashtë, ndoshta jemi pak më mrena. Me mu sot në studio, Ismet Munishi. Legjenda me numrin 10. Me këmbën e majtë, vdekje prurës. Me këmbën e djathtë, pak problem me hypë edhe në autobus, për nuk është problem. I pak krahasueshëm, i pa përsëritshëm. Sot, analist pa fitet, i cili e thot ato që e mendon dhe e mendon ato që e thot. Cilat nga të lartë përmendurat nuk është të vërtet? Do shta e në pak të egzagjeroj, pa e vërtet, të gjitha e në vërtet. Është të vërtet që nëse dënë me u bo futbolist, do të me konë kogja atletik, njeri. Nëse dënë me u bo model, do të me konë bukurash. Pak muskulaz. A din me më tërgu se qëfar veti duhet të kesh për me u bo refer? Për u bo refer, nuk e di sakt, por gjithsesi do shme koni drejt. A ishe po në një të refer? Ja. Kur? Pa një lojën shumë mirë. E një lojën shumë mirë, por në kohën e sotit është mas vështiri me konë normal pikës pari, me najt njëri normal, e si do më si drejt. Po gjynase e një lojën shumë mirë, mund është me rëthirë faullin të pa me sy më shek. Pavarësisht. Mirë, në vazhdim po du me te dhonë dy zgjedhje. Ama përbara ishe bo refer, apo ndimës trener i Bernard Shalom. Ma përbara isha më refer. Deshasi. Pecapet, të referizmi e jena në rregull. Po qka nëse tash bosh refer edhe vjen dikush të thot? O majmun! Ku i kisit? A të vjen marrë aty ajo? Kuqe, qëtë për jashtë. Në 10 klube. Një titull? Po. A ndjesh ma shumë si baba i trenerve, apo pak edhe si baba i të shkarkuarve? Baba e rezistencës. E për cilën prej shkarkimeve që i ke përjetu, e kështë thirë varin. Që me këshyrë edhe njerëzë. Qëka së kështë në këtë? Gjitha shkarkimet kanë qenë storje në veti, por sidomos shkarkimi prej Ballkanit, shkarkimi prej Prishtinës, prej Gjiljanit. A mujna me thonë që ka qenë situatë foul, apo offside ma shumë? Nëse marim në termin e futbollit. Nëse marim termin e futbollit, ka pas edhe faula dhe offside. Por është me rëndësi koha është treguesi më i mirë për krejt. Gjithmonë. Kisha pas qef, Ismet, me lut një lojtë lehtë. Se nuk është diçka. Kjo që kemi bo është vesh me vazhdu fjalinë tem, me gjën e parë që t'jen në mendje. Ok. Arbitër! Arbitër! Bota. Sigurisht. Dhe fjalia fundit. O, gazetari dashnën, ti... Lidhës. A mendon që gazetarët e sportit sot ma shumë punojnë për me gjeneru klikime në rrjete sociale, a ndogët veç mu? Nuk bën me i përgjithësu të gjithë, kemi edhe të tillë, por kemi edhe gazetarë të sportit shumë të mirë. E kush janë ata që zbojnë? Tash ti përshijen tem, por gjithsesi nuk isha dashur me i... Okej, s'po i thonë me emra, por cilën prej dënimeve të më poshne, ja kështë jep një gazetarit i cili i njek ma shumë klikimet se sa një raportim të sinqert dhe me fakte. Dënimet janë këto. Me nejt, me një kam, 24 orë,
Apo, mos me shku në deti për 3 vera rresht, apo, mos me folj për futboll në jetë. Cilën nga këto 3 dënime ja këshillon një gazetarit i cili i ndjek klikimet. Një gazetari që një klikimet e kisha qitë as njënë për këtyne dënime, po një dënim special ja kisha po të 4, Hajde, e kisha qitë në komunikacion për një mujt e të reshtë. me drejtu komunikacionin. Jo me drejtu komunikacionin, po e kisha në kërë, e kisha qitë, se me drejtu s'kon kërkosh. Veç e kisha thonë ki me dalë, Edhe ki musilë edhe ki mu silë në kështë. Po me në natë se komenuoni, po, si do që të qoftë. Po e zëmë që jene bashkë komentim live në finalin e Champions League. Barcelona kundër Real Madridit. Cilin prej këtyre personazheve në vazhdim e kështë zgjedh me konë me ty në bashkë komentim. Në A, Qeqa Krelani. Në B, Alen Sadiku. Apo në C, Reshat Albani. Nuk shqumë për komentim, as Qeqa, as Arlindi, ma mirë me Reshat Albani. Pa me në kur ta këput poezis aty mas gollës. Shfar goli! Se nuk i di poezi që i dhe në Reshat Albani, si do që të qoftë edhe unë e kësha zgjidhe ashtë. Ju për diçka po, zanin, radiofonik, nuk e di e ka në kush. Ma shumë se... është artist, është ikon. Qatë flasin, vetëm... E që bojnë A është e vërtet që e ke emëru djalin Diego. A është sigurisht besoj që krejt e dim është për shkak të aktorit Diego Luna. Apo? Për shkak Diego Armando Maradona. E që kisë në kurin që Maradona njëre ka paro... Shkej falet se janë në mushtë të shumë. Po ndodhin këto sanës, të mos kur je live. Po du me pyet diçka me dal pak, edhe pse dalim prej futbollit, po prap jena dishkysh në futboll. Çfarë ndjenjë është kur e dëgjon njërin prej reperave më të suksesshëm, do të përmend në kohë. Na, në përgjithësi, rapin shqiptaria kem shumë zhvillu. Unë mendoj që jemi me njerë mas Amerikës, jemi vend dytë në botë, bindshëm. Edhe normalisht Kresha është jashtëzakonshëm edhe jo vetëm pa edhe ka kongën më të mirën, do këtë mund është ta, nuk e di tash, po. Veç e ka përmend ty, jo? Po. Am premton diçka. Nëse në fund kësaj interviste, ndash i kënaqur me pyetjet edhe me energjinë, am premton që kemi bërë thirrjen si Kreshës live me orën e emision tonë? Unë veç tash se po nina tepër mirë, edhe ka energji shumë mirë këtë. Veç tash Kresh të bëj thirrje me orën e emision se ki me kalu fantazi. Kresh, presim. Besoj filmin Matrix e ke pa? Po. E kena pa krejt. Tash, s'musha me gjetë ato hapat të kuqin edhe të kaltërtin, po si dhe që të qoftë, po e zëm, se e bujna me montarë buki. I qëtë një hap kuq, një hap kaltër. Nëse vendos me marrë hapin e kuq, ti kthehesh në lakrisht, para mahallës, ty lujt ka njëherë me prejkë, me dosta, apo, hapin e kaltërt, ku ti kthehesh në lojën e parë debutuese, si lojtar i Mariborit. Vështirë. Definitivisht lakrisht. Tëra shqiptarët është tradit, kur dikush është smur, shkojmë, e vizitojmë, 1 kilogram banane, një baranicë, pjesh, diçka një langë. Është i njëjti sistem edhe për një lojtar kur lëndohet edhe shkoni me vizitu, ai qoni 1 kil banane edhe një lang apo Ka njerë edhe i qojmë, ka njerë zakonisht mu kur vendohen lojtarët kur janë në tash po shkojmë seminare po trajton në spital, po kur kom shku të shtëpia gjithmonë kemi shku diçka. Ç'është?
është adeti joni, është traditi joni. Dhe kisha dash me vazhdu kjo traditë, s'ka lidhje që në spital. Me një spital. Jo, ku pëlqen këtu s'bën me imre edhe me këto. Po, Lembre, po lem së është traditë. Dhe vas na e presh për pak. Ismet, ka ra me mësu shumë gjuhë. Ke ndru shumë ekipe e ke shëtit botën përmes futbollit. Edhe njëra ndër gjuhët që i ke mësu është turqishtja, po. Okej, çfarë don të thot ojna shkëdëm? Ojna ma, luj, është ojna. Ojna ma, mos luj. Mos më luj, dhe më thonë, shkëdëm është një farë termi që në Shqip nuk mos më luj pëc. Alem, mos më bëg mili. Mos më bëg mili. Çfarë do të thot, ja ka larsën mua? Ja ka larsam, është mbofsha me të nëzonë, të puthi, do më thonë. Tregom çka do të thot. Kaleçinin beyaz çizgiden topu vurarak oyuna başlamasına futbolda ne ad verilir? Shkojna dy fjallë për dy fjallë, se edhe s'pi lexon mirë, edhe ga. Normal si s'po dyshoj se se fjallë të mora. Okej. Kaleçinin beyaz Portieri e bardh, çizgiden topu vurarak portieri, kur ta shuton topin prej vizë bardh, oyuna başlamasına loja fillon, futbolda ne ad verilir? Ja, s'ma ka përfimi Google Translate. So në lidhë dhe s'kam shujt qa kam shujt. Kom dash me shujt diçka për degazhim topit. Nuk e di ja. ka lidhe me degazhim. A ka lidhe? Do të thonë fillon loja kur të degazhon portieri topin, fillon loja. Çaja është kuptimi. Qa gëzet, qa gëzet. Tash po dalim për futbollit, që shpremtova. Tregom, a është e vështirë me qenë bashkëshort i mirë? Shumë e vështirë. Dush me pas karakterin shumë të fortë. Edhe por dush me dasht. Do më thonë, unë edhe si tip njeti më rri objektivat. Edhe ja kom qitë vetit synim me qenë bashkëshort i mirë edhe babi mirë, edhe besoj shumë që jam kozja i sukses shumë. Sot nuk është që është del shumë natën në për pubin, në për... Jo fare. Po, tregom, a është shkaku i grus, shkaku i ismetit, apo shkaku i moshës? Gjitha nga pak. Check. Gjitha nga pak. A kina i këshill për mu edhe për ata që sapo e kanë filluar karrierën e tyre si pret? Ka njëherë, kur ka bën, baba ma i mirë në botë është ai që i thot vetës të e këshyrë fëmijën e vetë, kur e bën në gabim. E mërë fëmija me diti që e ki baba. Unë ala së më thonë që shtu se s'po më kuptojnë, po du kur t'ja thëmë, me më kuptu. Vetë me vetë. Sa ba e këshon, po qa me botash. Po du me përmbyll me atë që definitivisht jep kuptim edhe neve na e hap pak këtë perdën me kuptu se pa cilën veti Ismet Munishi nuk do të ishte Ismet Munishi. Pa cilën veti? Pa cilën veti? Pa lojalitet. Edhe për fund, se krejt japin mesazh për të rinj, do du një mesazh për të moshuar. Pavarësisht moshës, me kon aktiv, mu kujdes për shëndetin, edhe me qenë jashtëzakonisht i dobishëm për shoqëni. Edhe mos me vujt pe i kompleksit, jo që u plaka, jo tashon e smoj, jo moj, sepse sot po jetojmë botën e gjithë shkafit edhe besoj që një njeri pavarësisht moshës gjithmonë mund me zgjedh diçka mu marrë me diçka. Smet,
Ishte jo veç knatësi, po edhe nder me pas mysafir në brenda jashtë. Knatësia dhe nderi ishin të mia. Faleminderit shumë, takohemi herën tjetër.